Pra ti erdhe për mua. Të falenderoj për këtë. Meqense je sjellshme, do të jap diçka që ka mbajtur pikërisht për këtë rast. Shiko atje. Piktura tregon përgalla të transmetuara nga paraardhësit e mi, drakonitët. Dhe tani ka ardhur koha që t'ua përcjell atje. Mira vite më parë, një meteor i madh goditi sipërfaqen e planetit. Dhe toka u shkatrua. Energjia natyrore e hedhur poshtë si shohen. Ishin tetur për atë burim fushia. Dy Pokemonët legjendar Kyagore përfundimtar dhe Groudon përfundimtar luftuan në një seri përplasësh të pafund me dhe të furishme. Njerëzit e mi, vetëm shikonin fatkesi mbi fatkesi, madje duke u përfshirë në të. Kështu që ata bën një urim për shpëtim, që të shfaqi Rayquaza, Pokemoni legjendar, i veshur me dritë smaragdi. Ky urim ishte në gjendje që të bashkonte njerëzit dhe Pokemonët, duke mundësuar Pokemonit legjendar të ndryshoj plotësisht pamjen e ti. A nuk të duke si një mega evolucion, apo jo? Groudon përfundimtar dhe Kyagre përfundimtar u shtukën në vështirësitë të tokës dhe detit. Paqja u kthye në botë. Njerëzit e mi ndurtuan këtu kull të madhe për të mbajtur gurin e ylberit, që i kishte dhënë Rayquaza me fuqitë e saj. Por, ata kanë thënë se një meteor do bjerë sërish në këtë vënd. Një shumë me e madhe sa ato që kishin ardhur më parë. Mjaft e madhe sa për shkatruar të gjithë botën për gjithë. Unë kalova një kohë të gjatë duke menduar se si unë, dikush që zotron dijen dhe fuqin, mund bërë sa më shumë njerëz që dhe mundur. Dhe kjo na çon në fund të përgallës sonë. Mirë se erdhe në altarin e Dragon Hark. Shfaqja është gati të fillojë. Ju kur isha vogël kisha shumë pasiguri tek vetja, derisa u ndjeva se zemra ime mund të ishte dërmuar plotësisht për saj. Gjithmonë i kam drejtuar syt dhe qielli i lartë i pafund. Tani ti e di se çfarë po përpiqem të bëj. Unë synoj të përdor mega evolucionin e çelësit të gurë që ka marrë për të rritur Rayquaza, në mënyrë që të shkatërroj meteorin e drejtuar të kohën. Nëse më ndodh diçka, të lutem,
Merë këtë të voglën. Në regullë atëherë, ja ku përshkoj. Me gjevahirin e shëndritshëm dhe të uazuar, të frasty, rej kueza! Rej kueza madhështore, dëgjo dëshirën time, më të kërko fytyrën e vërtet. Pra, të lutem, më trego. Atëherë, ai pa fuqi të mjaftueshme e ti? Rikueza? Si është e mundur kjo? Një meteor është në sosi. Një mega gumë. Me sa duket mbrojtë si hyn i madhë, rikueza të zgjodhi ty. Dhe më ka braktisur, e vetme që mund të drejtoj tani e ti. Ti duhet ta kapësh! Më falenderoj. Tani është koha për detyrën time të fundit, si mbajtëse e njerëzve të mirë. Nga qëllë i lartë i pafund.